Përshëndetje, sot në lëndën e fizikës, në klasën e 12, do të flasim për forcën e rëndesës dhe peshën e trupit dhe më shumë për peshën e trupit që lëviz me nxitim. Me konceptin e forcës e rëndesës, ne kemi folur në seancën e kaluar, ku forca e rëndesës është forca me të cilën toka tërheq të gjithë trupat, është forcë gravitacionale. Po me peshë të trupit, çfarë do të kuptojmë? Me peshë të trupit do të kuptojmë forcën që ushtron trupin mbi mbështetjen e vet dhe shoqërohet me forcën e kundërveprimit të mbështetjes. Pesha është forcë dhe njësia madhse e saj është Newton, por pesha dhe forca e rëndesës nuk janë forca të njëjta. Ndërsa forca e rëndesës është forcë me natyrë gravitacionale, pesha që lindë si rezultat i shformimit të mbështetjes është forcë me natyrë elektromagnetike. Dhe nga ana tjetër, ato jo gjithmonë janë të barabarta. Peshën e një trupi ne e matim në peshore, të cilën e shkallëzojmë në njësi të masës. Sot ne do të shikojmë rastin e gjetjes së peshës së një trupi me masë M, kur ai ka hypur në një peshore dhe së bashku me peshoren ka hypur në një ascensor. Do të gjejmë se si do të llogaritet pesha e këtij trupi kur ai është në ascensor dhe ascensori është në preje apo në lëvizje drejt vizore të një trajçme sipas drejtimit vertikal, kur ascensori përshpejtohet për lart ose ngadalson për poshtë, dhe rasti tretë kur ascensori ngadalson për lart dhe përshpejtohet për poshtë. Në të trija këto rastet ne do ta shikojmë vetëm kur ascensori lëviz sipas drejtimit vertikal. Pikërisht, për ta paraqitur se si do të jetë, pra si do të llogaritet dhe si do të jetë formula e llogaritjes së peshës së trupit në rastin kur trupi lëviz sipas drejtimit vertikal në mënyrë drejtvizore të njëtrajtshme apo qëndron në preje, është paraqitur figura, një skeletur figure ku tregon se mbi trupin në qendër të tij vepron forca e rëndesës, në veprimin e forcës së rëndesës ai ngjesh mbështetjen me atë që ne e përkufizuam si peshë të trupit, pra peshë është forca që trupi ushtron mbi mbështetjen. Dhe i kundërpërgjigjet me forcën e kundërveprimit N, në të cilën ne kemi folur edhe më përpara. P-ja dhe N-ja janë forca që lindin si rezultat, janë forca të ligjit të tretë të Newtonit dhe si të tilla, P-ja dhe N-ja kanë vlerat e barabarta, por si vektor janë vektor të kundërt. Por cilat janë forcat që veprojnë mbi trupin? Mbi trupin vepron vetëm forca e rëndesës dhe forca e kundërveprimit. E kanë vizatuar forcën e kundërveprimit në lidhje me peshën e trupit për të vënë në dukje pikërisht që këto dy forca, pra P-ja dhe N-ja, janë forcat e ligjit të tretë të Newtonit. Por në shumë raste, edhe për estetikën e figurës, në vektorin e forcës e rëndesës e sjellim me origjinë të përbashkët tek vektori i vektorin e kundërveprimit në e sjellim tek vektori i forcës së rëndesës për të pasur një figurë sa më estetike. Atëherë, meqense mbi trupin veprojnë forcat G dhe N dhe trupi është në preje ose në lëvizje drejt vizore të njëtrajtshme, ky është rasti që neve do të shqyrtojmë këtu, pra si do të gjejmë peshën e një trupi kur ai është në lëvizje drejt vizore të njëtrajtshme sipas vertikales apo është në preje, do të shkruaj ligjin e parë të Newtonit, sipas të cilës kur trupi është në preje ose në lëvizje drejt vizore të njëtrajtshme, forca rezultante që vepron mbi të është e barabartë me 0. G-ja dhe N-ja veprojnë mbi trupin, prandaj rezultanti i tyre është e barabartë me 0. Nëse marr një drejtim për të cilin do të bëj projeksionin e këtyre forcave dhe drejtimin në të cilin është vizatuar është vertikalisht poshtë, do të kem G-ja është pozitive, N-ja është negative, barazi me 0, G barazi me N, barazi me P, sepse P-ja dhe N-ja kanë vlerat barabarta si forcat e ligjit të tretë të Newtonit, barazi me M her G në vlerë. Pra, pesha e një trupi në preje ose në lëvizje drejt vizore të një trajqme, si pas drejtimit vertikal, që nga e barabart me forcën e rëndesës në vlerë numerike, sepse si forca, këto janë forca me natyra të ndryshme. Pra, pesha është sa G-ja është M her G kur trupi është në preje ose në lëvizje drejt vizore të një trajqme si pas vertikales. Më duhet t'ju kujtoj që me kundërveprimin në, ne kemi folur edhe më përpara dhe kemi gjetur në rastin kur trupi lëviz në nënveprimin e një force që është horizontale, me rafshin horizontal të lëvizjes së tij, kundërveprimi është më her G, po kaq është edhe pesha e trupit nga përkufizimi i sotëm. Në rastin ku mbi trupin vepron një forcë që formon kënd me drejtimin horizontal të lëvizjes, kundërveprimi në ka dalë më G minus F sinus alfa, pra përbërsin e kësaj force,
pingul me drejtimin horizontal. Po kaq është edhe pesha, pra mg minus f sinus alfa. Nga ana tjetër, kemi gjetur forcën e kundërveprimit n, kur trupi lëviz në rafshin e pjerët, dhe ky kundërveprim n, na ka dal mg cosinus alfa, po kaq është edhe pesha e trupit. Pra, më duhet t'ju kujtoj formulën e llogaritjes së peshës së trupit, kur trupi lëviz në rafshin horizontal, me forca ose pa forca horizontale, kur trupi lëviz në rafshin horizontal, kur mbi të veprojnë forca që formojnë kënd me drejtimin horizontal, dhe kur trupi lëviz në rafshin e pjerët. Pavarësisht se në rastin e parë, kur trupi lëviz në rafshin horizontal dhe pesha është më hergë, edhe kur trupi lëviz në rafshin vertikal në mënyrë drejtvizore të njëtrajshme, na doli që pesha është përsëri më hergë. Pra, risollëm në kujtes formulat që kemi llogaritur për kundërveprimet në disa raste, duke ditur që forca e kundërveprimit është sa pesha si forca të ligjit të tretë të Newtonit, treguam dhe formulat të cilat ne do të na interesojnë në zgjidhjen e shumë problemave për llogaritjen e peshës kur trupi lëviz edhe në rafshin horizontal, edhe kur në rafshin horizontal ka forcë si formon kënd, edhe në rafshin e pjerët. Le të gjejmë peshën e një trupi që lëviz me nxitim, vertikal, po ku nxitimi ishte drejtuar vertikalisht lart. Kur mbi trupin, në rastin ton, ky trup është në ashensor, kjo është peshori ashensorit dhe gjithë kjo përfaqëson hapësirën e ashensorit. Mbi trupi vepron forca e rëndesës, në veprimin e forcës së rëndesës ai ngjesh mbështetjen me peshën p, e cila mbështetja është formuar i kundërpërgjigjet trupit me forcën e kundërveprimit n. Ashensori ose ngjitet lart në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të përshpejtuar ose zbret poshtë në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të ngadalësuar. Detyra jonë është si do ta llogaritim peshën e trupit në këtë rast. Përsëri mbi trupin ton, pra vepron forca e rëndesës dhe forca e kundërveprimit. Pesha vepron mbi mbështetëse. Prandaj, do të shkruaj ligjin e dytë të Newtonit, G plus N, barazi me M hera, sepse trupi lëviz me nxitim. Përsëri kemi të drejtë të shkruajmë që P-ja dhe N-ja janë forca të ligjit të tretë të Newtonit, vektor të kundërt me vlerat të barabarta, të cilët këto dy forca veprojnë në trupat të ndryshëm, pesha mbi mbështetësen, kundërveprimi mbi trupin. Meqense trupi lëviz me nxitim, ligji dytë i Newtonit më thotë që forca rezultante është e barabartë me M hera. Zgjedhim një kah pozitiv dhe si kah pozitiv marrim kahun e lëvizjes. O ypsilonin e marrim vertikalisht lart, ku është edhe kahu i nxitimit A. Prandaj minus g, sepse g jashtë në kah të kundërt me boshtin o ypsilon, plus n barazi m hera dhe nxitimi A është i drejtuar vertikalisht lart. Duke ditur që g jashtë m her g, forca e rëndesës, kam n-ja, g jashtë shkon anën tjetër, që n jashtë sa p-ja, m g plus m a, ose m g plus a. Pra pesha që në ka me madhe se m her g. Në këtë rast, trupi themi se ndodhet në gjendjen e mbi peshës. Pra, kur trupi ngjitet vertikalisht lart në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të përshpejtuar ose zbret poshtë në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të ngadalësuar. Kur zbret poshtë në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të ngadalësuar, nxitimi A ka kah të kundërt me lëvizjen, pra është i drejtuar vertikalisht lart. Në këtë rast pesha e një trupi është më e madhe se forca e rëndesës. Ndjesi të tillë ne ndjejmë kur hypim në avion, pra kur fillon ngjitja e avionit ku nxitimi është i drejtuar vertikalisht lart, ne ndjejmë një rëndesë dhe pesha jonë është më e madhe se pesha me të cilën ne lëvizim normalisht në tokë. Pesha e një trupi në rastin kur trupi ose ngadalëson lart, pra lëviz i drejtuar vertikalisht lart në mënyrë drejtvizore një trajtësisht ngadalësuar ose lëviz poshtë në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të përshpejtuar. Si në rastin kur lëviz lart në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të ngadalësuar, ashtu dhe kur zbret poshtë në mënyrë drejtvizore një trajtësisht të përshpejtuar, nxitimi A është i drejtuar vertikalisht poshtë. Përsëri kemi trupin mbi peshore në ashensor. Mbi trupin vepron forca e rëndesës, në veprimin e forcës e rëndesës ngjesh mbështetjen me peshën P. P
pesha P vepron mbi mbështetësen, mbështetësja e shformuar kundër përgjigjet me forcën e kundër veprimit N. P-ja dhe N-ja janë forca të ligjit të tretë të Newtonit me vlera të barabarta. Mbi trupin vepron vetëm forca e rëndesës dhe kundër veprimit N dhe ai lëviz me nxitim. Prandaj shkruaj ligjin e dytë të Newtonit, G plus N barazi me M hera. Zgjedhim boshtin e Y-ve. Boshtin e Y-ve në figurë është zgjedhur vertikalisht poshtë, në kaun e nxitimit, por ne mund ta zgjedhim edhe vertikalisht larg, por në këtë rast do të kemi parasysh që nxitimi A do të jetë negativ. Unë e kam zgjedhur në kaun vertikalisht poshtë, sepse zakonisht në boshtet e projekcionit të barazimeve vektoriale i marim në kahet e lëvizjes. Sipas këtij boshti Y, G-ja është pozitive, dhe N-ja është negative dhe A-ja është pozitive. Prandaj G minus N barazi me MRA, duke ditur që G-ja barazi me MRG, në del që N-ja në del M, G minus A. Pra pesha e një trupi i cili nga dalson në lartë, pra lëviz në mënyrë drejt vizore një trajsisht nga dalsuar për lartë, që është momenti kur ascensori që fillon të ngjitet, do të ndaloj. Apo, lëviz në mënyrë drejt vizore një trajsisht të përshpejtuar poshtë, pra nëse ascensori ndodhet lartë dhe do të zbresi poshtë, ku nxitimi është i drejtuar vertikalisht poshtë, pesha e tij është e barabartë, është më vogël se më hergë dhe është e barabartë me M, G minus A. Kur trupi kryen në rëmjet të lirë, pra G-ja dhe A-ja janë të barabarta, pesha del e barabart me zero. Themi se trupi ndodhet në gjendjen e mungesës së peshës. Gjendjen e mungesës së peshës e ndjejnë shumë astronautët, që juve mund t'i keni parë, se si ata gjonglojnë në ajër me trupat të ndryshëm të cilët nuk bien. Ose mund t'a ndjeni në një veprimtari fare të thjeshtë, nëse keni çantën e shkollës në kurizë dhe duhet të hidheni nga një lartësi, në procesin e hedhjes ju nuk e ndjeni çantën në kurizë për shkak të faktit se ajo nuk ngjesh kurizin tuaj, pra nuk ushtron forcën që ne i quajmë peshë mbi kurizin tuaj, sepse është në gjendjen e mungesës së peshës, se ju së bashku me çantën bini me të njëjtin nxitim që është e barabartë me nxitimin G. Le të shikojmë një rast të thjeshtë se si ne mund ta gjejmë peshën e një kamioni me mas 4 tonë, i cili ndodhet në prehje në një platformë. Sa është forca e kundër veprimit mbi kamionin dhe pesha e tij kur platforma me të cilën ndodhet ky kamion është në prehje, pra nuk lëviz, apo zbret vertikalisht poshtë me nxitim 0.5 metër për sekond katror. Masa 4 ton 4000 kg mbi kamionin veprojnë forcat G dhe N. G-ja është forca e rëndesës. Në veprimin e forcës rëndesës ngjesh mbështetësen. Mbështetja kundër përgjigjet me nën. Po të shikoni dhe gjatësit e vektorve, tashmë që ne kemi të qartë konceptin e peshës, P-ja dhe N-ja, gjatësit e tyre në çdo figurë, unë i kam bërë të barabarta, ndërsa vlerat e tyre në lidhje me G-n varen nga rastet. Nëse pesha është më e madhe se më G, gjatësit e këtyre vektorve janë më të mëdha se G, dhe pesha kur është më e vogël se mg, gjatësit e vektorve janë më të vogël se forca e rëndesës g. Në rastin ton, kur a i nuk lëviz, g plus n barazi me 0, g-ja dhe n-ja kanë vlerat barabarta barazi me m her g. 4000 kg her 10, e marim nxitimin e rënies 10 për të mos u ngatruar në vlerat numerike dhe zakonisht në ushtrimet tona, kështu e marim, 4 her 10 në fuqi të 4 newton, pikërisht është pesha dhe forca e kundër veprimit të kamionit kur ai nuk lëviz. Dhe në rastin B, kur zbret me nxitim, figura që është paraqitur këtu, në fakt i përgjigjet rastit të B, kur ai lëviz me nxitim A, zbret, nxitimi është vertikalisht poshtë dhe boshtin e Y-ve e marë vertikalisht poshtë. G-ja është pozitive, N-ja është negative, se ka ka të kundër me kaun e zgjedhur. G plus N barazi me M hera, sepse trupi lëviz vertikalisht si pas me nxitim. Prandaj, zbatoj ligjin e 2 të Newtonit. G-ja pozitive, tham, N-ja negative, G minus N barazi me M hera. N-ja që është sa P-ja, barazi më G minus M hera. Duke zëmësuar vlerat, gjej vlerën 3.8 her 10 fuqit 4 newton, e cila është me vogël se G, dhe në vizatim është paraqitur pikërisht gjatësia vektorit N me vogël se gjatësia vektorit G, ku gjatësia vektorit N dhe gjatësia vektorit P janë të barabarta si forca të ligjit të tretë të newtonit. Kur një burrë që ndron në një peshore,
të vendosur në dyshemen e një ashensori në preje, peshorja tregon 90 kg. Tham pak më përpara që peshoret janë të shkallëzuar në njësi të masës. Pra, nëse ne hypim mbi peshore dhe shikojmë vlerën, ne lexojmë masën. Në fakt, ajo peshon, mat peshën. Nëse masa është 90 kg, do të thot pesha është 900 newton. Dhe, ndërsa ashensori fillon të zhvendoset për si për, a i shë se peshorje tregon 96 kg ose 960 newton, me qënë se peshoret matin peshën por shkallëzimin e ka në kilogram. Përshkruani lëvizje në ashensorit në këtë rast dhe përshpejton apo nga dalson dhe sa është nëzitimi me të cilin a i lëviz. Masa është 90 kg, kur ashensori është në prehje, pesha e ti është sa N, thamë në rastin e parë, sa G, barazi më her G, barazi 900 newton. Por, kur ashensori gjitet si për, dhe ne shikojmë që pesha që a i nga të regon është 960 newton, që në fakt ne ledzojmë në njësin matëse 96 kg, kjo në vënd të mendojmë që lëvizje e ti është lëvizje me nëzitim. Dhe fakti që kjo pesh është me madhe se pesha e ti në gjëndin e prejes, në bënd të mendojmë që në këtë rast ashensori, në kur në gjitet si për dhe nëzitimi i ti është i drejtuar vertikalisht lartë, është rasti i mbi ngarkesës ose mbi peshës së personi që ka hypur mbi peshore brënda në ashensor. Në këtë rast, nëzitimi ishte drejtuar vertikalisht lartë, prandaj, G plus N barazi me më hera, duke qënë se është drejtuar lartë, G jashtë negative, pra forca e lëndesës G që vepron pranë kërthizës dhe mbrapa kërthizës e trupit, që është gati qëndra e lëndesës e trupit të njeriut, a i gjesh peshoren me peshën për, e cila peshoria i kundër përgjigjet me forcën e kundër veprimit në. Mbi trupin vepron vetëm G-ja dhe N-ja, gjatësia e N-s është me madhe se gjatësia e G-s për arsye sepse peshoria na tregon 96 kg ose 960 newton. Pra, minus G plus N barazi me më hera, N-ja dhe P-ja janë të barabarta, por me madhe se G. Ashensori për lartë përshpejtohet, sepse dhe nëzitimi ishi drejtuar vertikalisht lartë, që do të thotë që P-ja dhe N-ja është më G plus M-A, pra më G plus A, 960 newton. Duke ditur që M-ja është 90, që shumëzon G-n e marim 10 plus A barazi me 960, gjejmë që nëzitimi A është 0.66 metër për sekundë katror. Atëherë përgjigja jonë është ashensori ku ngjitet sipër përshpejtohet me një nxitim 0.66 metër për sekond katror. Po të bëjmë një përmbledhje të informacioneve për sot. Ne folëm për peshën e trupit dhe dallimin nga forca e rëndesës. Forca e rëndesës është forca me të cilën toka tërheq trupat, ka natyrë gravitacionale. Pesha e trupit lind kur trupi ngjesh mbështetëse nën veprimin e forcës së rëndesës. Pra, është forcë me natyrë elektromagnetike. Pesha dhe forca e rëndesës, jo gjithmonë, janë të barabarta midis tyre. Pa më rastin e peshës së trupit që lëvizë vertikalisht në një ashensor, ose në mënyrë drejtvizore të njëtrajshme, por edhe në prehje, ose përshpejtohet lartë, ose nga dalson poshtë dhe nëzitimi është i drejtuar vertikalisht lartë, ose ashensori nga dalson poshtë, që do të thot, nga dalson lartë, që do të thot që nëzitimi ishte drejtuar poshtë, ose përshpejton poshtë që përsëri nëzitimi ishte drejtuar poshtë. Në të trija këto rastet, ne gjetëm formulën e logaritjes së peshës. Në rastin e parë, kur ashensori ishte në prehje, ose në lëvizje drejtvizore të njëtrajshme, pesha e ti është sa forca e rëndesës në vlerë, pra më her G. Në rastin kur ashensori përshpejtohet për lartë ose nga dalson për poshtë, ku nxitimi i tij është i drejtuar lartë, pesha është më plus më që shumëzon G plus A, pra më e madhe se më R G, dhe kur ashensori nga dalson lartë apo përshpejtohet poshtë, ku nxitimi është i drejtuar vertikalisht poshtë, pesha është më që shumëzon G minus A. Pra në rastin e parë kur pesha është me madhe se më gë e quaj bingarkes, kur ajo zvoglohet kemi munges peshe,
dhe kur trupat bëhen në gjendje të lirë, pesha e një trupi është e barabart me zero. Pam dhe dy shëmbuj të thjesht që tregoni se si mund ta llogarisim peshën e trupit, duke mos haruar asnjëherë që peshoria në fakt mat peshën, por shkallëzimi i saj bëhet në kilogram dhe ne lexojmë direkt vlerën në kilogram të trupit që vendoset mbi peshore. Faleminderit.